Vetëm çelo se najta pak kohë 10 ditë. Ai bosi, faleminderit. Por 10 ditë qa me bo? Se duhet dhe ditë me e njoft. Nuk ka se shkajnë sa shof atë direkt, pa shkojnë direkt në krevat. Po nuk shjen asnjë gjë në atë mënyrë, për Zotin. Sa ta shifsh, sa ta njifsh një direkt me shku, direkt, a kupton, qa i si kafshë, nuk më shijon ashtu. Unë kam qef këtë për shembull, me njof pak para, me një të fole, me dalë, me, a di me bo muhabete, me kështu, kështu, fillojnë të bëhen gjonat, jo gjonat sforcume, shko aty, hapi shalë dhe shko, ashtu s'jam unë, nuk më pëlqen. Edhe për me njoft tamam si duhen, për me duhet kohë, duhet paktën 2-3 javë me najt atje. E njef një, del e takon, pin kafe, flet me te, kupton a të pëlqen a s'pëlqen, a tipi jot, a kështu, kupton, shko të fill. Isha pak kohë, 10 ditë najta. Mirë, faleminderit, njerëz ka fund. Po mirë ma, duhet do kohë, 2-3 javë. Po si shkohet fill, sa është vetëm sa është i bukur, vetëm sa... Po shkohet e fill ashtu, qa, se një fosë din të zim, a di me fola, a tip arrogantit, a tip i dashur, a qa është. Duhet me njofti fija. Po sa puna se s'jam të feju, po Allah ashtu nuk shkoj, nuk më shijon ashtu mu. Duhet kohë me më bo për veti, për me më gjitë. Për shembull, në fillim i herë është ajo kur të pëlqen fizikisht, të pëlqen si paraqitje. Mbrapa, fillon të fol me te, edhe kur flet me te, fillon e kupton a është ai tipi që të ngjit apo jo. Sepse ke sa dush që janë kinga kështu, s'din mi lidh dy fjalë, s'din, a kupton, janë kështu, bërnut. Qa, qa me shku me te? Me shku kotë si, do të me e njoft. Mrapa më pëlqen i pije me marrë mrapa me Më më sjau pak rrotull, ja kështu fill, që u banë unë? Por zonë pa gjarë, i së shkoj fill me i mashkull, s'po të fjallsh. Më gjanat fillojnë në mënyrë natyrale, këto e njoftë, të dalë pak, të ashtu, gjese, gjanat. Me do në të ri, po pse, po të vjetër, se du të vjetër, në të ri e du.